Mësimi në kushtet e shtëpis. Lënda e histori, klasa e 7. Tema, zhvillimet politike në Britaninë e Madhe. Rezultatet e të nxënit, nxënësi përshkruan me fjalët e tekstit lulëzimin e Britanisë gjatë epokës viktoriane. Tregon organizimin e shtetit në Britaninë e Madhe, analizon veçoritë e jetës politike në Britaninë e Madhe. Tu kemi një hartë politike të Britanisë së Madhe. Kur sundonte ajo, dielli në Britani nuk perëndonte kurrë. Victoria i përket periudhës nga 1819 deri në vitin 1901, mbretëresh e Britanisë së Madhe dhe Irlandës. Ishte gruaja më e suksesshme, jo vetëm në historinë britanike, por edhe në atë botërore. Dhe me emrin e saj u pagëzua një epokë lavdiplot, epoka viktoriane. Gjatë mbretërimit të Viktorias, Britania zgjeroi shtrihen e saj perandorake, duke dyfishuar masin dhe duke përfshirë Kanadan, Australin, Indin dhe pajësorin e jugut. Jo më kotë thuaj, dielli në perandorin britanike nuk perëndon kurrë. Jeta e hershme dhe arsimimi i mbretëreshës Victoria. Mbretëresha Victoria ishte i vetmi fëmijë i Eduardit, dukaj Kentit dhe djali i katërt i mbretit George i III. Nëna e saj, motra e Leopoldit, mbretit të Belgëve, Aleksandrina Victoria, 24 maj 1819, dhe jati vdiq kur ajo ishte vetëm 8 muajshe, dhe nëna e saj u bë një ndikim dominues në jetën e saj. Kur ishte fëmijë, u edukua në pallatin mbretëror nga një kujdestare dhe kishte dhëmti për vizatim, pikturë dhe shkruante shpesh ditar. Kurorëzimi. Kur lindi Victoria, ishte e pesa në radhë për të qenë në front. Megjithatë, pas vdekjes së babait të saj në 1820, Victoria u bë trashëgimtare, pasi tre xhaxhallarët e saj nuk kishin trashëgimtar të lishëm. Kur mbreti William i IV, xhaxha i Victorias dhe pasuesi George i III vdiq në qershor 1837, Victoria u bë automatikisht mbretresh, edhe pse ishte vetëm 18 vjeç. Pamja tregon një stem të monedhës në kohën e mbretëreshës Victoria. Kjo quhej ndryshe dhe monedha e artë e periudhës viktoriane. Anglia viktoriane, epoka viktoriane. Në nudheqin e mbretëreshës Victoria, Britania e Madhe pati një zhvillim të paparë në industri, ndërtimin e grumbave, urave, kanalizimeve, nëntokësore dhe rrjeteve të shpërndarjes së energjisë në pjesën më të madhe të perandorisë. Pati përparime në shkencë, siç ishte teoria e evolucionit të Darwinit dhe teknologji, telegrafi dhe shtypi popullor, duke qenë se pati një numër të madh shpikish. Gjatë mbretërimit të Viktorit, Britania zgjeroi shtrirjen e saj perandorake, duke dyfishuar masin dhe duke përfshirë Kanadan, Australin, Indin dhe pajësorin e jugut. Jo më kotë, si që përmendëm më lartë, thuaj dielli në perandorin britanike nuk perëndon kurrë. Gjatë kësaj kohë, perandoria britanike përjetoi vetëm disa luftra të vogla. Epoka viktoriane, lulëzimi i Britanisë së Madhe. Në gjysmën e dytë të shekullit të 19, Britania e Madhe ishte vendi më i pasur dhe më i fuqishëm i botës. Ajo zotronte shumë koloni, të cilat ushqenin industrinë britanike. Kishte flotën më të madhe në botë, ishte zotruese detit dhe punishte e botës. Tregjet furnizoheshin me makineri nga industria britanike. Londra ishte bërë një qytet i madh,
dhe qendrë ndërkombëtare e tregtare e financiare. Britania gjatë shekullit të 19 njohë periudhën më të gjatë të jetës paqësore. Kjo periudhë lidhet me sundimin e mbretëreshës Victoria, prandaj edhe është quajtur epoka viktoriane. Gjatë kësaj periudhe, lulzoi industria, tregtia, aktiviteti bankar dhe burgjezia britanike grumbulloi pasuri të mëdha. Organizimi shtetëror i Britanisë së Madhe në shekullin e 19. Britania e Madhe ishte monarki kushtetuese. Mbreti ishte kryetari i shtetit. Organi legjislativ ligjvënës ishte parlamenti. Organi ekzekutiv ishte qeveria. Ajo përbëhej nga Këshilli i Ministrëve, që drejtohej nga kryeministri. Qeveria krijohej nga partia që kishte shumicën në parlament. Mbretëresha Victoria respektonte kushtetutën, parlamentin dhe qeverinë. Anglia ishte modeli i një monarkie kushtetuese ku mbreti luante një rol të dorës së dytë në qeverisjen e vet. Pra, Britania ishte monarki kushtetuese, mbreti ishte kryetari i shtetit, organi ligjvënës ishte parlamenti, organi ekzekutiv ishte qeveria, qeveria përbëhej nga Këshilli i Ministrave që drejtohej nga kryeministri. Mbretëresha respektonte kushtetutën, parlamentin dhe qeverinë. Qeveria krijohej nga ajo parti që përbënte shumicën në parlament. Jeta politike në Britaninë e Madhe në vitin 1850-1900. Gjatë gjysmës së dytë të shekullit të 19, nga vitin 1850 deri në vitin 1900, jetën politike e zotronin dy parti. Partia Liberale, ose Ishvigët, që drejtohej nga William Gladstone, dhe Partia Konservatore, Ishtorët, që drejtohej nga Benjamin Disraeli. Ata përfaqësonin shtresa të ndryshme të shoqërisë angleze. Liberalët mbështeteshin nga burgjezia tregtare e industriale, ndërsa konservatorët mbronin interesat e pronarëve të mëdhenj të toka. Të dyja partitë zëvendësonin njëra tjetrën në ndërtimin e vendit. Liberalët mbështesin reformat demokratike, prandaj gjatë sundimit të tyre u forcua demokracia liberale. Konservatorët mbështesin kryesisht interesat koloniale, prandaj gjatë sundimit të tyre u rritën duke zgjeruar zotrimet koloniale britanike në botë. Gjatë kësaj periudhe, në Britaninë e Madhe nuk ndodhën trazira të mëdha që të pengonin zhvillimin e ekonomisë. Kjo ndodhi sepse partitë politike bënin vazhdimisht reforma që përmirësonin jetën e shoqërisë angleze. Reforma të tilla ishin zgjerimi të drejtës për të votuar, hapja e shkollave profesionale, e drejta e grevës për punëtorët e tjerë. Në vitin 1906 u formua Partia Laboriste ose ndryshe Partia Punëtore. Në lidhje me qëndrimin ndaj Evropës, të dyja partitë ndoqën politikën e izolimit të shkëlqyer, që do të thotë të mos përzieshin në konfliktet mes shteteve europiane. Pra jeta politike drejtohej nga dy parti, Partia Liberale ose ndryshe ishin Ishvigët, Partia Konservatore Ishtorët. Liberalët mbronin interesat e burgjezisë industriale dhe tregtare, konservatorët mbronin interesat e pronarëve të mëdhenj të tokave. Liberalët ishin për reformat demokratike, konservatorët ishin për të zgjeruar kolonitë britanike në botë. Në këtë periudhë, ekonomia britanike u zhvillua për shkak të reformave që merrnin partitë në dobi të popullit, siç ishte e drejta për të votuar, hapja e shkollave profesionale, e drejta e grevës për punëtorët. Në politikën e jashtme, të dyja partitë ndoqën politikën e mos ndërhyrjes në punët e brendshme të shteteve europiane.
ju njo me disa nga ndërtimet në kohën e mbretëreshës Victoria dhe me stilin viktorian të jetesës në Britaninë e Madhe. Big Bang është një ndër kullat më të njohura në botë. Kulla Big Ben gjendet në Londër në Angli, United Kingdom, Mbretëria e Bashkuar. Ajo është 96 metra dhe në vitin 2009 u bë 150 vjeçare. Gjithashtu quhet edhe Clock Tower. Ajo është një nga mbretëritë e botës, filloi të ndërtohet në vitin 1858 dhe përfundoi në vitin 1859. Gjithashtu, ajo dallohet për saksinë e saj në tregimin e orës. Pamjet flasin për stilin e epokës viktoriane. Ky stil dallohet për veçoritë e tij në mënyrën e ndërtimit ose në arkitekturë, në banesat, që ndryshe quhen edhe sot banesat të stilit viktorian ose të epokës viktoriane. Po kështu dhe për arredimin e brendshëm të këtyre ndërtesave, të cilët kanë një stil të veçantë. Dhe përsëri, stili quhet stili epokës viktoriane. Po kështu, pamjet flasin edhe për veshjen ose stilin e veshjes të epokës viktoriane. Mendoni, arsyetoni që urmonin gjerni përfundime. Si ishte organizuar shteti në Britaninë e Madhe? Cilat ishin partitë politike në Britaninë e Madhe dhe cilat shtresa përfaqësonin ato? Cilat janë disa arsyet e lulëzimit të Britanisë së Madhe gjatë epokës viktoriane? Si e kuptoni u thënien, në Angli mbreti luante një rol të dorës së dytë në qeverisjen e vendit? Detyrë, mblidhni materiale dhe informacione nga interneti për epokën viktoriane dhe hartoni një eset të shkurtur, 8-10 reshta të shoqëruara edhe me imazhe.